Besoj se ju keni, i keni parë sotër qëndrimet e bashkimi demokratik për integrim pas vendimit e Departamentit Amerikanë të shtetit për vendosje në listën e zes të kreu të komunës së strugës zotit Ramis Merko. Si ju duken këto vendimet të BDI-së? që Ramis Smerkon të ngri nga posti i antarit të kryesis e bashkimi demokratik për integrim, mirë po jo të krykojnë edhe dorheqin nga kreu i komunës së strugës. Unë besoj se e ndëgjava se kanë ka sugjeru që ti për dorë heke, ajtë nuk e ka pranu, është të e kuptovon. Që fëtash duhet të bëjmë një distinkcion, për shemë, sistemi juridiko-kushtetus Shqipëris, gjdo personi cili gjindet në listën dhe të zez, ose persekutohet në setë të bashkumet Amerikës Union në Evropian, nuk mund të miret me uh, punë publike, të mund nuk mund të mane post publik. Mm -hmm. Të ne shofim reakcionet loj tash, bile bile të lojlojshme tash, bile-bile edhe hipokritiket të pëmërë dhe pëmënes, cilët tre prej uthejsve uh, të rëndësishëm të partijës të tyre i kanë liste në zezë, edhe nuk reagun kësaj forme kërë ndodhi ajo, mm. për tash e gjetën atë qëllirimin shpirtënor kërë ndodhi me mërkën me shqiptarë. Do në të thoni se nuk ka pasur atër gjithë të reagime, si që shpërën jo, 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 të një përse jo, të mërkën? Jo, reagime të pa, ishin bashkë kundër, ta kishte mm -hmm. tendencë edhe për të ja, mërkën. Ja, po, Do të temë, uh, spaku të shqiptarët, uh, qëndrimi i Departementi i Shtetit pranohet si i drejtë. Nuk ka pas të shqiptarën dhe i a është i drejt ose nuk është i drejt. Tash, unë më dhe se gjithë subjektet politike nëse kanë aqë entuziazëm për të regullu këto qështje, që mund bëjnë një ndryshim ligjorë si që është në Shqipëri, edhe e dyta, ti sugjerojnë ose të inkurajnë uh, këtë prokurorin publik që ti kërkoj ato materiale prej uh, shtetit Amerikanës, se ato janë bashkëpunus. Amerikanës nuk e bëjnë këtë me në qëllim të keqë, Amerikanës këtë e bëjnë prej për këtë shtetë. Dhe nuk kom dilemë për atë. Po të ne, mënyra për të regulluat që është është në përmjet procesit gjysor. Nuk ka normë ligjore cilë ato delke lista e zezë, do e dali shpi postit. Jo dinë si që ka ndodhe Shqipëri, mm -hmm. kure e shpavën se më gërishën në ngrata, insistojshën për shemu faktoret politike dhe opinionistët që a i tërhiqet për i postit mm -hmm. shtetënor, si deputet, për përshka këse është në listën e zesë. Edhe të ne, nëse kanë aqë vullnet, aqë entuziasm, le të mëjnë ndryshim. Nuk, nuk besoj se gjëtarët do t'i dhënohen nëse Macionia në shenjë bashkëpunimi edhe besimi, veçen është për shtetë e bashkume të Amerikës, veçen është qiptarët, do të bëshin dhe zi ligjore e cila do t'a apamundëson të, ose do të kishtë konflikt në dërmjet postit publik,